Mercedes, përse je kthyer në Shqipëri? Uh, në Shqipëri jam kthyer për dashurinë. Endri, çfarë të mban në Shqipëri? Afërsia me familjen, kultura, gjuha, Familja edhe puna. Në Shqipëri, familja. E, njerëzit e mi të dashur. Në Shqipëri më mban shpresa që një ditë ajo mund të bëhet më mirë. Angela, qyteti i preferuar. Berati. Mirdita. Marisa, ushqimi jot i preferuar. Flia. Lakrare. Jufkat? Elena, çfarë të pëlqen në Shqipëri? Qoftet. Kejti dhe Fanta Exotic. Traditat. Nigerta, vallja e preferuar shqiptare. Katjushka. Jonisa, kush është filmi i fundit shqiptar që ke parë? Të preferuarin tim Pallatin 176. Stela, kënga jote e preferuar shqiptare. Vaçe Zela rrjedh në këngë e ligjërime. Ludi, pse të pëlqen Shqipëria? Sa më shumë që udhëtoj, kam kuptuar që më pëlqen akoma më shumë Shqipëria.